Femnat edhe futbolli, kush e din çdo sa vite mbahet kampionati evropian i futbollit edhe ai botëror, i fiton 100 euro. Hajde i pysëm zonjat edhe zonjushat. Çdo 4 vjet. Po botërori, edhe evropiani. Botërori çdo 4 vjet, Po? Europiani çdo vjet. Jo. Jo, jo, na e bujnë a egër. Thanks shumë. Faleminderit ty. 5 vite? A jo. Jo, hajde një mundësi. No, I don't know. No, s'e di. Okay then. Thank you. Thank you. Don't look that. I don't know. I don't know. Qysh s'bëjnë dallavere, 5 vjet a ke, asnjë si kallzoj. Më konë shqiptar me neri këton. Çdo 2 vjet, çdo 4 vjet. E dini ju? Sa vite mbahet? Çdo sa vite. Ha, Po. çdo 4 vite. Europiani? Edhe evropiani çdo 4 vite. Jo, fatkeqësisht. Kështu që edhe na patëm dyshimet tona dhe verifikum. Pati sot ndryshimeve në Covid, me të vërtet po mbahet çdo 4 vjet tash kampionati evropian. Kështu që na kemi korrigju gabimet, na më shku mi avancë zonjës 100 euro. Se i meriton. Kështu që, të zonja ka fitu 100 euro. Nuk jam falso. Jo, 100 euro ja provoj, e. A të më avon djalit tani? A është çune? Djali është, okay, Meri. Ah, bravo. Qa do me bu me 100 euro? I vjen në patika, diçka, se di. Të forta pas kemi zgjedhë, valla. Me 100 euro i merr dy portë mira, bile. Okej, faleminderit. Hajde tu. Çdo të mirë, zot, faleminderit. Çfarë pyetje tjera po doni me bëu? Po doni rreth futbollit atë tjera. Ka doni të më marrëm. Ju duam.